Thjesht, mjafton të hapësh derën e saktë. Thesari I 1000 botëve! Ky vend më duket shumë I njohur, por nuk më kujtohet. Përsëri kaq e çuditshme. Më kujtohet diçka të mërshme që Flinti nuk dëshironte ta tregonte, por edhe kjo nuk më kujtohet se çfarë ishte. Oh, sa të mërshme është vuar shkaj shumë nga kujtesa. Prit, Ben, besoj se sa po e gjeta kujtesën tënde. Oh, Jimmy, I ke duart Prish pak. Shtota aty. E di çfarë, Jimmy, unë po mendoja, Hë? O Zot, po mendoja! Më kthye kujtesa! O Zot, më kthye kujtesa! Flinti shkputi qaqet e mia në mënyrë që u të mos tregoja më kurthin eksploziv. Me qëra fjalat e shpërthimet. Me qëllim që askush të mos ishte në gjendje që të merrte Thesarin, Flinti ka minuar gjithë planetin. Është përthyer më lart se një balon kalipsiane. Bravo Jimmy! Bravo ç'po Shko të ndihmosh Amelien dhe Dolbertin. Nëse nuk arri atje për 5 minuta, atëherë nisuni pa mua. Unë nuk do ta lë mikun tim, Jimmy. Gjithë jetën kam ndruar për një aventurë të tillë. Më vjen shumë keq që nuk mundem që të ndihmoj më shumë. Mos të bëj budalla. Ti na ke ndihmuar shumë. Vërtet? Më vjen keq që jam kaq I padobishëm, kaq I dobët. Me kyçe kaq të holla. Më falni, pirati I shëmtuar. Po pikërisht ju, kam një pyetje. Është trupi yt kaq I shëndosh për atë kokë të vogël dhe të shëmtuar, apo është koka jote mikroskopike për atë trup të dhjamosur? Ta tregoj ju ty, Mauricio! Po, jam I sigurt që po. Të pyes edhe për diçka tjetër. Është jotja kjo? Po! Po largohemi që shpejt! Peciuk! Je po jo mrekullia e 7 e universit! Mbrapa! Unë të adhuroj ty, por unë s'kam bërë gjithë të rrugë që të lejoj ty tani të marrësh Thesarin tim. Jo, ti s'ke për të më ikur dot! Piciruk! Ma jem dorën! Forca! Forca tani! Nuk mundem! Më marrë të deqi që jam kaq idiot!